Familjarët e Ezivirëve Izit në Gjirokastër kanë kryer homazhe tek varri i familjarit të tyre, të vrarë 13 vite më parë teksa protestonte përpara kryeministrisë për korrupsionin qeveritar. Vllaku je, ai 13 vjet vllaku je. U je vllaz e vone mali vllaku je. Familjarët e Vejzit dhe kryetari i PS-së Soli Bohovës ish protestues, shprehen se shpresa e tyre e vetme se mund të bëhet drejtësi është SPAK-u. Ne si familjarë do të vinim kërkesë pranë organeve të SPAK-ut, sipërfaqësisht 4 ditë pas vetëmisë të janarit, për ta rihapur edhe një herë çështjet. Ne mendojmë dhe shpresojmë te drejtësia e re. Mendojmë se SPAK-u vërtet do ta vëjë në vend drejtësinë dhe atë çka ne kemi bërë për ditë të tjera. Prej 13 vitesh, familjarët e 4 të vrarëve apelojnë dhe kërkojnë drejtësi për familjarët e tyre.